Shëtitje dhe maturantëve si kjo zërë se do të ndodhin më. Arsye ndalimit e ekskurzioneve në Shqipëri po dalin të jenë dukurit negative nga ana e nxënësve, si që është përdorimi i substancave të ndaluara, alkoolit e të tjera. Ishte vetë ministri arsimit Shyqri Bytyqi, i cili tha se rastet e lajmruara janë shqetësuese. Konsideroj që ne kemi nevojë të ulëm diskutojmë bashkë me dekanat dhe me shkollat, a kemi mundësi që të të menaxhojmë shumë më mirë, pra që mos të përdoren këto dukuri negative që janë tepër dëmshme për trimin tonë. Dhe nëse nuk gjejmë mundësi të menaxhimit mirë, atëherë rruga do të jetë ndërprerja e këtyre ekskursioneve. Por me këtë nuk po pajtohen disa mysimdhënës. Ata po kërkojnë që ekskursionet të ndodhin, por të ndryshohet forma organizimit të tyre. Këto vizita me qenë faktikisht si vizita turistike, me një kohë më të shkurt, edhe mbi këqyra me siguri duhet me konë me rregullt edhe me mirë se kusht ku ka me shkurt. Me një kontrol do të thotë me një punë sistematike mund të eliminohen këto dobësi, kështu që ta merrat karakterin edukativ edhe arsimur, në besoj se ka dhe vlerat e vjetë edhe ekskursioni. Kundër vendimit për ndalimin e shkuarjes në Shqipëri janë edhe nxënësit. Unë nuk mendoj që ekskursioni mund nalë se nxënësat lidhen më shumë me zvite, edhe sa i përket shkollës tonë nuk ka ndodhur asnjë problem. Nxënësat nuk kanë guxuar me përdor pije alkoolike, edhe profesorat unë janë konë në nësëp në në vëzhgim. Për ekskursionin në qytetin e Ferizajit, muaj më parë, maturantët e kësaj komune protestuan, pasi kjo e fundit mori vendim që kjo shëtitje në shtetin shqiptar të mos ndodhë këtë vit, por në maj të 2019-ës.